cilët ishën një projekt i cili lindi tre vite më parë si një iniciativë për të ruajtur trashëgiminë tonë kulturore, por edhe për të ndërtuar javën e modës bazuar në etnografi, do të mbaj sonte eventin e ty final të edicionit të tretë. Në fakt, u bën 3 vite nga Muza Competition, e cila u krijua nga Unioni i Bashkive Shqiptare në rajon, dhe për të dytin vit radhazi më duhet të citoj që ka media partner Top Channel. Sonte, ne, për ora e Tiranës, do t'ju dhurojmë pak nga atmosfera magjike e këti eventi magjik, duhet të thënë. Në fakt, me rëndësi shumë është ajo që do t'jetë aty mbrapa sfilata e finalistëve dhe prezantimi i veshjeve të tyre, të shohim se kush do të dalë fituesi, por do të marrim pak edhe mendimet e jurisë. Andriola, urime për përmbylljen e këtij edicioni të tretë. Në fakt, sonte për ju duhet jetë nata e suksesit, e shijimit të suksesit, por unë ju shoh që jeni shumë aktive, ende duke u marrë me detajet e fundit. Po, patjetër. Si ndihesh? Po, sepse është patjetër që duhet merresh në çdo minutë që është në fund të një kurorëzimi ose zhurimi dhe një natë e spektakli, pa tjetër që kërkon vëmendje, detajet, por ka dhe emocion. Pa tjetër, Andriola sot ka emocionin jo vetëm të 10 finalistëve, ka emocionin edhe të modeleve, edhe të prindërve që kanë besuar të kjo platforme. Dhe kur ke një besim kaq shumë të madh, është dhe një përgjegjësi shumë e madhe. Po flasim, për këtë vit ne kemi pas 3.770 aplikime, do të thotë që ato të 10 finalistët që sot do të prezantojnë ose kanë jetizuar koleksionin e tyre dhe ju do ta shihoni këtë pasarelë të ndërtuar tek qendra e piramidës, do të thotë që janë të 10 fitues. Dhe patjetër që japin ke emocion, dhe unë kam emocion sot, dhe nuk mezi artikulohem për të gjithë fjalët e duhura dhe për të bërë përshkrimin e sakt për të rritë super të talentuar që keme. Andriola, 10 finalistë, pa tjetër të gjithë fitues të aty, por a ishte ky vit që pati numrin më të lartë të pjesëmarrësve? Po në fakt, Muza ka filluar, ka një rritje logjike, që në fillimet e saj. Në fillimet patëm 300 e disa, se nuk më kujtohet ca shifra. Viti i dytë Muza kaloi mbi 1700 e ca aplikime, ndërsa këtë vit kaloi pra kemi një rritje edhe natyrale, sepse kur familiarizohet një projekt është i dashur, motivon dhe ka turizmin në thelbësinë e saj dhe trashëgimi kulturor. Po tjetër sepse është e lidhur, është ndërthurur midis trashëgimisë kulturore, inovacionit dhe po flasim për teknologjinë, po flasim për një botë që zhvillohet, ecën dhe që të ecësh dhe këto trit duhet të jenë pak më të orientuar nga nevrezi pak më i rritur dhe besoj që Muza këtë ka pasur si mision të saj. Fakt e vërtet ajo që juve thatë, sepse në një botë ku po ecet me hapa galopant, ne duhet të tregojmë pak edhe për ruajtjen e identitetit edhe asaj që ne kemi asetin më të madh, unë dhe më të çmuar. E vlerave tona. Se ne themi do duam të shkojmë në Bashkimin Evropian ose po aspirojmë të jemi aty, po ku shkon në një park të qendrës së bukur dhe ku shkon me një trashëgimi kulturore, po ku shkon me të ri që prezantojnë qytetet e tyre dhe prezantojnë atë minjerën e arit që kemë të trashëguar, besoj që është jo vetëm që transmeton kulturën tonë, të arë që kemi pasur, të trashëguar nga të parët tanë, por dhe i jep shumë dignitet. Dhe Muza prandaj është përqafuar se ka pasur dignitet dhe ka pas krenarin nga e shkuar. Dhe nëse ne kemi ndërlidhur të shkuar dhe tashmen, me të ardhmen, besoj që është perspektiva e sigurt për të pas të ri që të rriten me dashuri për vendin e tyre, për trashëgimin kulturore dhe sigurisht është dhe një ambicie shumë e mirë menduar që ne po punojmë në fakt për të ndërtuar javën e modës shqiptare. Një duart rokitje e merituar për punën tuaj, ama një pyetje të fundit, ndarja e çmimeve, si do të jetë? Kjo në fakt është pyetja më e vështirë që nuk do kisha kurrë të dëshirë që t'i jepja një përgjigje. Kjo është një kompeticion dhe kompeticionet kanë dhe e do tradita që të kenë ndarje çmimesh, por në fakt të gjithë konkurrentët këtë vit, ndryshe nga 2 vitet e përpara, është dhuruar një portofol i gjithë koleksionit tyre fotografuar nga revista Muza. Pra është një dhuratë me një çmim të konsiderueshëm, do thoja, dhe një në njërë shumë e mirë për të prezentuar tashmë në javët e modës në Bashkimin Evropian, se për këto përpunojmë, përpunojmë si të prezentojmë të rritë tanë në pjesën arenën ndërkombëtare, dhe si të jenë ato dinjitos, dhe këto në fakt
ky projekt e ka arrit me shumë sukses. E vërtet, Andriula, ne në fakt në Shqipëri nuk jemi një vend që industria e modës është e krijuar, por me Muza Competition, a mund të krijojmë ne në një formë të mirëfillt industrinë e modës në Shqipëri? Patjetër që po. Unë besoj fort, në fakt në shumë kush më ka thënë që Andriula nuk ka dot mundësi që të krijohet moda shqiptare se do një kulturë. Por jo, ne kemi të rinj të talentuar, ka një dëshirë dhe tashmë na duhet pak koordinim edhe me brezat pak që janë më me emër në treg, që kemi një gëshëtim brezash dhe besoj stilistët e ri dhe më me eksperiencë mund ta dhurojmë pikërisht të javën e modës shqiptare. Elidona Liti, këtë vit Muza Show vjen me pjesëmarrjen e tij në Piramide. Si ju duket në fakt përzgjedhja e këtij vendi për një show të përmasave të tilla? Në fakt, për të thënë vërtetës, Muza lindi si fëmijë tej i gëzuar dhe po vijon me një seriozitet shumë të shpejtë. Me një seriozitet që për herë e më shumë më kujtohet ndërkohë që bëja një udhtim me tren nga Tirana në Pogradec dhe kisha shumë fanatik rrethika që në vitet 90-91. Dhe nuk e di se si më dha guximi ku i them Piramida i ditë do kthehem në diskotek. U shokuan sigurisht ata njerëz që në atë kohë kishin frikë nga fjalë e lirë dhe ne shikojmë që në background kemi një piramid që sot është thyer nga e bukura por njëkohësisht është përqafuar si ato vallet e Abdurrahim Buzës i impiktur pikërisht me një harmoni të jashtëzakonshme për të thënë që tepricat e diktaturës mund të jenë shpesh edhe pasuri për ne. Apo padyshim që traditë e vërtet nuk vdes kur. Pra piramida sot është mbushur me ngjyra, piramida sot është mbushur me të ri, të cilët kanë marrë hap pas hapi atë dashurinë e prindit, atë dashurinë e gjyshes, si për treguar që boll me ato aromat ndoshta të huazuara nga Turqia apo nga Kina, dhe sot piramida flet më shqip se sa kur. Flet me një traditë që tregon që shqiptarit dita përqafoi jashtëzakonisht mirë dhe është e mahnitshme mënyra se si ka evoluar nga sezoni i parë në sezonin e tretë. Sezoni i parë kishte një energji të jashtëzakonshme, por padyshim një lloj skepticizmi, ndërkohë që të rindi përqafojnë gjërat në mënyrë të jashtëzakonshme. Pra ata janë si një sfinxher me një etje për ujë, për dije dhe për të përqafuar çdo lloj grepi, çdo lloj bukurie që u kanë lënë brezat e tyre dhe për ta shuar në një shkallë më lartë. Pra, sot piramida është thjesht një sfond, ndërkohë që protagonistët janë ata që ndodhen që do sfilojnë poshtë saj. Dhe me që se jemi të kata dhe të protagonistët, ju i keni parë disa prej punimeve të tyre. Ju i keni parë gjitha. Si është pjesëmarrja? Si ju janë dukur prurjet e këtij? Ishte shumë e vështirë, në fakt sepse kishte shumë pjesëmarrje, më tepër se kur, por cilësia ishte shumë e lartë sa kur. Ishte shumë e vështirë për të përzgjedhur 10 më të mirët, ndërkohë që propozuam që një 10 e dytë të vinte në formë instalative, sepse jo të gjithë mund ta përballojnë atë ekzekutimin do të thosha të veshjeve. Dhe sot do të jetë dhe më vështirë akoma. Dje ishin prova gjenerale, ne padyshim juria ka një aftësi që të gjithat filloj të filtroj në mënyrë profesionale dhe ne është e çuditshme, por është një, unë kam qenë në shumë juri, por kjo juri ka një harmoni të jashtëzakonshme. Pra debati është shtet produktiv dhe sigurisht ne japim vend më të mirit dhe më i miri do ngjitet në skenë pa diskutim. Pa do mendja që ju e keni bërë zgjedhjen tuaj, apo është kështu e mirë? Jo, në fakt asnjëherë nuk bëhet zgjedhja, sepse gjithmonë kemi parasysh që provat gjenerale e kanë atë shijen e hijes së provës së ekzekutimit të madh. Pra sot është drita absolute e gjës, ma dje këtë bëja, thosha që mos fusni ngjyra sepse ato kompromentojnë. Dhe ne nuk mund të gjykojmë në rregull, por ne kemi një staf shumë të angazhuar i cili ka ndjek hapasat. Në atelet e tyre, në cilësinë e copave, në shpejtësinë e ekzekutimit, në organizimin, pra ka pasur raste që ka punuar 17 veta për një veshje. Pra ne dim detaje dhe diskutojmë, jemi gjatë gjithë kohës online me këtë gjë. Dje ka qenë një para procedurë, sot do të jetë
një procedurë finale, kur sigurisht do të bashkohet dhe ndikimi publikut. Do të bashkoheni të gjithë ju. Pra ato pshërëtimat ne i dëgjojmë. Ato, si me thënë, pëlqimet ne i dëgjojmë. Ato shkëlqimin e momentit ne e zëvëndsojmë me lodhin e djeshme. Sepse luan në rol gjithë shka, në fakt, në këto aktivitet. Sa talente ka Shqipëria, zoti Halit? Investime të bëhen dhe gjithmonë talentet, rinjallën, talentet rilindin, po Shqipëria gjithmonë ka pas talente. Dhe pa dyshim, kjo është një tregues shumë i madh, shikoni gjithë trevat janë këtu. Pra, unë e them shpesh që fanatiku i fundit mban traditën më shumë se sa ne të kryeqytetit. Dhe në fakt Shqipëria është i vetmi vend që rrethohet nga shqiptarë. Dhe ata shqiptarë sot kanë dhënë një zë shumë të madh, si dhe shkolla e Universiteti i Arteve këtu Fashion Design, madje sot u inaugurua edhe ekspozita e vitit që ne bëjmë në fakt në universitet, ku drejtohet nga Najada Hamza me një pasion të jashtëzakonshëm dhe me një staf të tërë profesional. Kështu që kjo gjë ndodh edhe më parë, do të ndodhi dhe gjithmonë ka talente dhe ne thjesht duhet të iluminojmë ata. Një pyetje të fundit, lidhur me industrinë e modës në vend, a duhet ndoshta të kishte ecur edhe më me hapa më të shpejtë më herët? Jemi në treg absolutisht të lirë, nuk vendoset nga askush. Pra, ky është një lloj investimi që Unioni Bashkive bën për të dhënë një startup sigurisht të rinjve, për sa i përket asaj pjesës tradicionale. Por kemi parasysh një gjë që tregu i lirë është ai që imponon. Ka sot moda në shumë raste ka atelier të ndryshme të cilat jetojnë jashtëzakonisht mirë. Ka emra shumë të mëdhenj, siç është At Nikola apo në Kosovë Valdrini. Ka sigurisht një modele top model si Eminia, e cila tregon pikërisht për talentin apo Berisha që asnjëherë nuk mungon dhe gjithmonë ka dëshirë të kontribuojë. Pra të gjitha këto bëjnë pikat maksimale që të rinë t'i kuptojnë dhe sigurisht të vijojnë dhe të frymëzohen dhe në rast se tregu zmadhohet, gjithmonë sigurisht edhe moda dhe çdo atelier është në varësi të tregut. Ju falenderoj shumë. Edhe unë ju falenderoj.